Gjersa Spak vazhdon e hesht për ball korupcionit që bëhet në kesh drejtori i kësaj kompanie shtetërore Ergys Verdo, po vazhdon sa ajo në shton tender miliona euro të cilët pas një më dyshje janë vjedhje fondeve publike. Pas dy tenderve me vlerë 900 milion lek, për monitorimin e rënjes së gjetheve dhe ndërtimin e parkingut të makinave për shefat në Hetsfjerz, ka bërë një tender tjetër fiktiv me fond më të madh financiar. Si pas njoftimit të shpalur, më 28 shkur 2022 ka bërgati 1.5 milion euro me TVSH për platformë menaxhimi të shitbleries e energjisë elektrike dhe modulet mbështetëse, me afat 30 ditë krijimi dhe një vit mirëmbajtje. Si pas ekspertve, ky tender është abuzim si procedur, pasi së pari, kesh nuk ka tagër ligjor të krijoj platformë për gjurmim tregu energjie. Nga që shush prej datës 5 tetor 2020, Shqipria dhe Kosova kanë bursën e përbashkët ndër shtetërore rajonale të energjisë, Aplex SHA. Së dyti kesh ka në administrat 6 menaxher për tregun rajonal të shit blerjes e energjisë elektrike, me paga mujore 6-7.000 euro dhe 11 menaxher e ekspert të huaj austriak, serbe gjerman, që gjejnë tregje në bursën ndërkombëtare të cilët paguhen 10-12.000 euro në muaj. Mirë po, drejtorit Ergys Verdo i ka shkuar mendja t'i zhvas arkës së keshit 1.5 milion euro për t'ia dhënë dikujt me miratimin e bablokut për të krijuar formalisht një platformë seksere energjie për një vit, kur për këtë shërbim qeveria ka krijuar dhe paguan bursën rajonale Aplex. Ky drejtor sekseri Belindës, që ka bërë kërdin me 650 milion euro kur ishte në krye të autoritetit rrugor, po bën nami në vjedhje dhe gjatë afro një viti në krye të kesh, ndërsa Spak vazhdon e bën nani-nani me gjithë se pamfleti i ka adresuar publikisht shumë prova tender është korruptiv, të bëra prej ti në vlera më të larta se kostot reale, procedura false, gara fiktive e me negocime pa shpalje. Guximi i drejtori Ergys Verdos për të zhvatur verdhushkat e kesh, që janë 100% fonde të shtetit, është aq i madh, sa sipas të dhënave, ky tender ka vlerën 1.5 milion euro, ndërsa krejt buxheti i bursës së energjisë elektrike është 2.2 milion euro. Për të realizuar dhe justifikuar këtë krim financiar, drejtori i kesh ka përdorur si mask vendimin e qeverisë nr. 584, datë 8/10/2021, për shpalljen e emergjencës në furnizimin me energji elektrike, kur në këtë vendim nuk flitet fare për të bërë tender sekserësh, por të gjurmohet tregu në përmjet bursës dhe 17 menaxherve vendase të huaj që kesh ka të punësuar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit,